Deda do të ftoja këtu afër meje Klea Kalotin me shumë duar trokitje. Faleminderit Klea që sot të mënesh kënaqësi. Të nderuar të pranishëm, të nderuar miq dhe aktivist. Sot jam këtu jo si modele, por si një grua që beson se bukuria e vërtet fillon aty ku fillon liria, dinjiteti dhe siguria e çdo gruaje. 25 nëntori është një ditë e cila na kujton se pavarësisht dritës, suksesit apo pozicionit që mund të kemi, dhuna ndaj grave mbetet një plagë që prek çdo shtresë, çdo profesion, çdo familje. Në botën e modës, flasin shumë për pamjen, për aparencat, por rrallë flasin për plagët e padukshme që shumë gra i mbajnë brenda vetes. Ka gra që buzëqeshin në fotografi, por shajnë në heshtje. Ka gra që ecin në pasarela me vetbesim, por që në realitet luftojnë me dhunën, frikën apo manipulimin. Unë dua të flas për to. Dua të flas për çdo grua që ndihet e vogël, për çdo grua që është e lënduar, për çdo grua që ka bindur veten se nuk ka vlerë. Dua të them se vlera e një gruaje nuk matet nga madhësia e fustanit, nga kilogramët, nga format apo nga një imazh i përkryer. Vlera e një gruaje matet me kurajo, me shpirt, me forcë, me të drejtën për të jetuar pa dhunë. Sot dua të flas për gratë shqiptare, për nënat që sakrifikojnë, për motrat që na mbështesin, për vajzat që porritën me ëndra të mëdha. Ne kemi detyrim të lëmë atyre një shoqëri ku dhuna nuk konsiderohet normale, ku frika nuk është pjesë e rutinës, kur heshtja nuk është zgjedhja e vetme. Mos e ulni kokën, nuk jeni vetëm. Dhuna nuk është trupi juaj, trupi është i atyre që e ushtrojnë. Nuk jeni të drejtë, të jeni të sigurta, të dashura dhe të lira. Dhe dua t'i drejtohem burrave. Mbështesini gruan. Dëgjojeni, mbrojeni, edukoni, dhuna nuk është forcë. Është dobësi. Forca e vërtetë është respekti. Sot dhe çdo ditë le të jemi bashkë kundër dhunës. Le të jemi zëri që nuk heq. Le të jemi drita që i ndryqon rrugën çdo gruaje drejt lirisë dhe dinjitetit. Faleminderit që jeni këtu, faleminderit që jeni të më shumë. Mos harroni që keni shumë mirë. Faleminderit Klea. Dhe tani unë do të vazhdoj